Përshëndetje nga Pranvera Hyseni, themeluese e organizatës së astronomisë në Kosovë, Astronomia Autrice e Kosova, aktualisht duke kryer studimet e doktoratës në fushën e shkencave planetare në Universitetin e Kalifornisë në SHBA. Ndihem jashtëzakonisht e nderuar që kam mundësinë t'ju drejtohem të gjithë të ftuarve në konferencën e parë kombëtare të grave dhe vajzave në STEM. Përderisa jemi mbledhur sot këtu për të premtuar përparimin e pashembull që kanë për gratë në këto fusha, kjo mbledhje po ashtu na mundson të njihemi me sfidat që ende ekzistojnë. Spari dhe mbi të gjitha dua të theksoj se diversiteti në fushat STEM është thelbësor. Gratë sjellin pikpamje, kozgjatje dhe talente unike në këto fusha, dhe është e domosdoshme që nxjerrin plotësisht në pa potencialin e plot të grave në fushat STEM. Gratë janë gjithmonë përpara zbulimet shkencore, përparimet teknologjike dhe inovacionet inxhinierike, prandaj duhet të mbështesim, promovojmë dhe amplifikojmë kreativitetin e tyre. Për gjitha gratë dhe vajzat që po ndjekin këtë video mesazh, duhet ju them këtë, ju përkesni në fushat STEM. Jeni të afta të arrini gjëra të jashtëzakonshme, prandaj mos lejoni që askush dhe asgjë t'ju dëshmojë ndryshe. Pranojeni kuriozitetin tuaj, kreativitetin dhe aftësitë e mendimit kritik. Kërkoni aleate, mentore dhe mundësi që do t'ju fuqizojnë të shkëlqeni në fushat STEM. Ndërkaq për prindrit, mësuesit dhe krijuesit e politikave, i bëj thirrje të krijoni një mjedis gjithëpërfshirës dhe të mbështetshëm që inkurajon vajzat dhe gratë të ndjekin fushat e STEM. Le të thyejmë stereotipet dhe paragjykimet gjinore që kufizojnë pjesëmarrjen e grave në shkencë. Le të promovojmë diversitetin dhe përfshirjen në të gjitha nivelet, nga klasat deri te drejtuesit. Le të ofrojmë çështje të barabartë në burime, financim dhe mundësi për gradën STEM. Ju faleminderit.